Ardi Gjebreja gati të rikthehet në emisionin e tij. U shërova plotësisht. Moderatori i njohur i emisionit e Diela Shqiptare, Ardi Gjebreja, përmes një postimi në rrjetet sociale, ka njoftuar se e kanë poshtur sëmundjen. Tani ndihet më mirë dhe ka nisur të rikuperohet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjebreja falenderon mjekun Ardianin që e ngriti në këmbë, infermierën e tij Florën dhe me gjithë durimin që ka treguar, bashkëshortja e tij Anilën, që e quan Angjëllin Mbrojtës, dhe të gjithë miqtë që janë interesuar për ditë për gjendjen e tij. Kaq ishte. Tani filloi rikuperimi dhe së pari falenderoj doktor Ardianin që më ngriti në këmbë, infermierë Florën për durimin, Anilën, Angjëllin Tim Mbrojtës për ditët dhe netët pa gjumë. Miqtë që çdo mëngjes më mbushnin inboxin në WhatsApp me mesazhet për merakun e tyre që kishin për mua. Faleminderit dhe të gjithë ju që më keni shkruar dhe më keni uruar shërim të shpejtë. Jeni shumë të mirë dhe bekimet tuaja ishin doza e duhur për të mbajtur optimizmin lart. Motiv force. Tani sigurisht do duhet pak kohë derisa të ndez të pesë motorët, po kush na nxiton? Dielli doli, ka shkruar Ardi Gjebreja.